Gjitha falënderime dhe lavdërime i takojnë vetëm Allahut Gjellëshanu. Paqja, mëshira dhe bekimet e tij qofshin gjithmonë mbi vulën e profetit Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjitha njerëzit që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të dashur vëllezër dhe motra besimtare, të gjitha falënderimet dhe mirënjohjet i takojnë vetëm Allahut krijuesit të lartësuar, i cili po na e mundson që ta përjetojmë këtë muaj të begat, këtë muaj të mëshirës, këtë muaj të faljes, muajin e madhnueshëm të Ramazanit. Në këtë muaj që besimtari ditët i kalon me agjërim, me një adhurim kaq të veçantë, kaq sekret, kaq intim mes robit edhe Allahut të lartësuar. Një adhurim për një ditë të së cilës besimtari merr në shpërblim tepër të madh dhe vetëse fiton nga dita në ditë faljen dhe mëshirën e krijuesit të lartësuar. Por gjithashtu edhe grumbullimin për të falur namazin e teravive apo namazin e natës, vetëse i përfton besimtarit mëshirë edhe falje. Sepse në këto vende, Allahu thot që zbret qetësia e ti, zbret falje e ti, zbret mëshira e ti, dhe këto vende, njerëzit që janë brenda tyre, përqafohen dhe grumbullohen nga melekët, nga engjëjt e pastër të krijuesit të lartësuar. Vëllezër dhe motra, ne dje folëm pak rreth dhikrit, përmendjes së Allahut, dhe thamë se besimtari ditën e agjërimit të tij duhet ta mbush me dhikër, në mënyrë që ta bëjë më të mirë, më të bukur, më të vlefshëm agjërimin e tij përpara krijuesit të lartësuar. Sot, meqense është natë e xhuma, do të flasim për një lloj prellojeve të dhikrit, i cili gjithashtu është shumë i dashur për zemrat e besimtarve, dhe ai është salavati, selami për profetin e nderuar Muhammedin alayhi salatu wassalam. Por cilat janë disa nga përfitimet, dobit kur besimtari bën pareshtur sa herë që t'i jepet mundësia, sa herë që dëgjon emrin e profetit Muhammed, sot paqja, bekimi dhe mirësia e Zotit qofshin mbi të. Cilat janë disa nga përfitimet? Përfitimi i parë, të nderuar vëllezër dhe motra, është se ne i bindemi urdhrit të Allahut, i cili thot: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Padyshim që Allahu dhe melekët bëjnë salavat mbi të dërguarin. Pra vetë Zoti i Gjithësisë bën salavat për profetin alayhi salam bashkë me engjëjt e tij. O ju që keni besuar, edhe ju bëni shumë salavate dhe çoni shumë selame për profetin Muhammed alayhi salatu wassalam. Pra dobija e parë është se ne i bindemi, i nështrohemi urdhrit të Allahut, ku vetë ai çon salavat për profetin, që dietarët kanë thënë salavati i Allahut është rahmeti, është mëshira e tij për profetin alayhi salam, është përmendja e emrit të tij vazhdimisht tek engjëjt e lartë dhe vazhdimisht lartësimi i figurës, i pozitës së profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Ndërkohë, salavati i engjëve për profetin është kërkim falje për të, dhe salavati i besimtarve është lutje për profetin Muhammed alayhi salatu wassalam. Dobija e dytë, të nderuar vëllezër dhe motra, është se vetë ai ka thënë në një hadith: ai person i cili më çon një salavat, Allahu i çon atij sallallahu alaihi biha ashra. Allahu i çon atij 10 herë salavate. Një herë lutesh ti për të, për paqe, për mëshirë, 10 herë zbret mëshira mbi ty, për shkak se sa e nderuar dhe e lartë është kjo vepër. Pra me këtë vepër në fillim përfiton vetë besimtari i tij. Vetë besimtari përfiton ai vetë në aspektin e tij shpirtëror, teksa lartësohet sa herë që çon salavat për profetin Muhammed alayhi salatu wassalam. Ashtu sikur sa ai ka thënë në një hadith, kur njeriu bën një salavat vetëm, pra vetëm një herë thot: Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Allahu i shkruan 10 vepra të mira. Pra 10 punë të mira me një fjalë kaq të thjeshtë, me një fjalë kaq të shkurtër, 10 vepra të mira i pastrohen 10 gjunahe, 10 të këqija që gjithë ne kemi nevojë për të pastruar nga të këqija tona, dhe ky njeri lartësohet 10 gradë tek Zoti i Gjithësisë vetëm me salavatin që çon për profetin alayhi salatu wassalam. Një ditë i dërguar i Zotit e pa një njeri i cili ishte duke u lutur
dhe filloi me njëherë që të kërkonte, përmente nevojat e tij. Dhe pasi mbaroi lutjen, profeti tha që ky njeri u nxitua tek lutja e tij, sepse ai duhet ta fillonte me falënderim ndaj Zotit dhe më pas me salavat ndaj profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Prandaj dietarët kanë thënë që çdo dua e cila fillon dhe mbyllet me salavat, ajo nuk refuzohet nga Zoti i gjithësisë. Është e garantuar lutja e atij personi i cili e fillon lutjen e tij, duan e tij me salavat dhe e mbyll me salavat. Çfarë kërkon më tepër dikush për nesh se diçka? Diçka e tillë. Ky është çelësi i përgjigjes së çdo lutje që ne mund të bëjmë në jetën e kësaj bote, nëse ne sigurohemi që ne fillojmë me falënderim ndaj Zotit dhe me salavat ndaj profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Një ditë, njëri prej sahabëve shkoi te profeti dhe e pyeti: "O i dërguar i Zotit, sa salavat duhet shoj për ty në kohën që unë lutem, në kohën që unë bëj dhikr? A të bëj një të katërtën e duave të mia salavat për ty?" I tha: "Po, por nëse bën edhe më tepër, është më mirë për ty. A të bëj gjysmën e lutjeve vetëm salavat për ty, vetëm të bëj salavat për ty?" I tha: "Po, por nëse bën më tepër, është edhe më mirë për ty." I tha: "A të bëj 3/4 e lutjeve të mia salavat për ty?" I tha: "Po, por nëse bën më tepër, është edhe më mirë për ty." Atëherë tha: "O i dërguar i Zotit, të gjithë lutjen time do ta bëj salavat për ty." Atëherë çfarë përfiton? Çfarë përgjigje i tha atij i dërguar i Zotit alayhi salatu wassalam? Idhem tukthe hemuke wa yughfaru dhanbuke. Në qoftë se gjithë lutjen tënde e bën salavat për mua, pra thuaj se nuk lutesh as pak për veten tënde, atëherë Zoti ti plotëson të gjitha dëshirat e tua, ti largon të gjitha shqetësimet e tua dhe ti pastron të gjitha mëkatet edhe gjunahet e tua. Pra një vepër kaq e lartë, kaq e nderuar, një prej llojeve më të mira të dhikrit është edhe salavati që bëhet për profetin alayhissalam. Dhe ai ka specifikuar që kur të vijë nata e xumas, pra nata e sotme, dhe kur të vijë dita e xumas, ekthiru minas salati alayya, shtojeni edhe më tepër salavatin ndaj meje. Në qoftë se njeriu e shton shumë salavatin për profetin alayhissalam, atëherë sigurisht ati i shtohet dashuria për të dërguarin e Zotit. Ai e lidh veten më shumë me të dërguarin e Zotit. Në qoftë se e do atë, ai do ta pasojë atë, do ta ndjek rrugën e tij, do ta ndjek shembullin e tij dhe do të jetë afër me të në ditën e gjykimit. Ashtu si profeti ka thënë në një hadith: "Ai njeri i cili, njeriu që do të jetë më afër meje nga ju atë ditë." Pra do të jesh afër me profetin Muhammed alayhis salam në ditën e gjykimit, siç ka thënë dietarët, dëshiron të përfitosh nga shefati i tij në ditën e gjykimit, nga ndërmjetësimi i tij në atë ditë të vështirë, atëherë thot: "Shtojeni salavatet mbi mua." Njeriu që do të jetë më afër mes jush tek unë në ditën e gjykimit, do të jetë ai që ka bërë më së tepërmi salavat për mua, sepse njeriu nëse bën salavat, dëshmon dashurinë e tij për profetin alayhis salam, dëshmon mirënjohjen e tij për të dërguarin e Zotit Muhammedin alayhis salam, që Zoti i gjithësisë e dërgoi si mëshirë për ne. Dhe ai sakrifikoi çdo gjë, jetën e tij, familjen e tij, pasurinë e tij, vetëm e vetëm që të përhapi ky mesazh i adhurimit dhe i nështrimit të njerëzve ndaj Zotit ngarkuar. Dhe ne e bëjmë salavatin duke filluar gjithmonë me lutjen ndaj Krijuesit ngarkuar, sepse ai është burimi i çdo mirësie. Është ai që na e dërgoi profetin alayhis salatu wassalam në mesin tonë. Është ai i cili na bëri ndjekës të tij, prandaj ne themi gjithmonë: "Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed." O Zot, ti qo salavat, qo mëshirë, qo bekimet e tua bi Muhammedin dhe bi familjen e Muhammedit a.s. Kema salajta ala Ibrahim o ala ali Ibrahim. Ashtu si që qove mëshirën tënde, bekimet e tua bi Ibrahimin dhe bi familjen e Ibrahimit, inna ke hamidu me gjithë. Pa dëshim që ti mrejton gjdo laft, gjdo mirënjohje, sepse gjdo gjë vjen vetëm prej teje, vjen vetëm për shkak të mëshirës tënde dhe padyshim ti je i madhëruari, ti je i lartësuari. E lutim Krijuesin e gjithësisë që ta bëjë për atyre besimtarëve që e përmendin shumë atë, e përmendin shumë emrin e tij dhe shfrytëzojnë në këto ditë dhe në këto net begata
që të përdorin çdo lloj zikri që ata njohin, vetëm e vetëm për t'u afruar më shumë me Zotin e Gjithësisë, dhe gjithashtu të na mundsojë që ta bëjmë pjesë të zikrit ton, të përditshmërisë son, të zakoneve tona, edhe salavatin për profetin Muhammed alayhiselam. Dhe sidomos kur dëgjojmë emrin e tij, sepse ai ka thënë: "Njeriu më poprac, njeriu më dorëshmëruar është ai i cili kur përmendet emri im, lem ju salli aleje, ai nuk qom salavat për mua." Dhe në fakt njeriu këtu tregohet poprac ndaj vetes së tij, sepse mirësia, bekimi dhe mëshira i kthehet 10 herë personit i cili bën vetëm një salavat. E lusim Allahun xhelleshanuhu që t'i parëvojë gjitha punët tona të mira në këtë muaj begat. E lusim Krijuesin e lartësuar që ta na i pastroj gabimet edhe të meta tona. E lusim Allahun që ta lehtësoj adhurimin gjatë muajit Ramazanit dhe në vijim. Amin.